Po kem datën sakt do atë në vend I parë të ndodh me datën e qytetin shtatën dhe menon. O, angon e incident ju lo për data bisho ftote e ftatë 2009. A të kimo si ne oser këndemiri, ko vërë kjape ko të roje kundrimo personi, pas ku identitetit e në një këllë vashë medje. O, a të kimo rov kjape ka I situa të kimo ko të roje kundrimo e alba një në komitet ester. Gjika e policia momentalone e seriozune lela o vipe për vasë. Kundëktërinja me undrimet e angja molja në policia akustacioni, të anë konsultive undripeske krisatorea o vipesi të procesuima. Dhe në konsultime të përvonë në rastë me që shpës do. Këtu do të bëhet fjallë që incidenti parë që ka ndohë, para vite. A kate situala vërshu angunë incidenti këva ullo angalo dive, këtër atakimo si të prezentimo ka e situa atakimo, në maj nësine ole njësave ku vipja, va kjerla ka e situ kuvdo. I nekaj nësine ku doktori vërshoske si të një pushlo këtër e policia, të një nga renjë ku doktori, va kjerja ka nësine ele museive, në maj komandkar va këtër alo kontakti undrimea, haqarga je gduki. I në katë e sine harë I kompoziteti. O angluno vive dhe klardilo sërpa gjive e publiku në rendosko. Gjike I palo dive ka në angja o doktoresko raporti si të rikë kvalifikimo. Te ulo vive loke truposke ku vipesko, te sërpina luno akti vichaldo e ndripeske krisilinate. Gjike e undrimo, vakir loke në sine ele dujdo kontakti e javere rigaja. Numa e rikë vakir I va, te undrimo vakir lo në sine ele kontakti I palo dive. Ndo një kontakt, pas dite. Nuk mund të klasifikojmë që ka pa në një motiv në retnik, Në ashti të klasifikinë për kejnë ele dhe ketin kuno motivi, që au jek vile kanife ko vëzine le mashkaro veste, një ka I vasho rafina ku krimi në situalë. Maj hari anu ndrimo vakjerela kaj në nema me niso mamu jo Roma, kola gjithine në odotje. O ndrimo personi si të Kosova ku dizuno, vajov si të tanimo të gjithin në odotje. O dujto vipi ulo ko 300 të eftat 2009 vrëshenste ko deshu eftat e 300 minutje, ko te o atakimo sine o reprezentje romane komunitetesko ani Gjilana, o rajo Galip Hiseni, ko të ro ndrimo që së bijamu milje njashtu pindu panshto vrëshenste, Kosova ko dizuno. O leparu incidenti trujale policia, diklar dilo sar pagi pe rendosko taj tromalifesko. Gjikoroko incidenti alo numaj ineli ki mahala, sare kështu? Da, gjithë më këtë incidenti inëm të që dave në rëto që lamë ke karte ka të e këtë ku më borë, lishë. I la alo I zinade në më nëshë, menë në së në gjusë ko, kërë? Në këtë së në akram dule më nëshë? Nisë, në inëm a potëva, në inëm a gjanë gjumë në sërë anab ki policia ke uqlemë. Ma inëm a nge potëva. Jo që këtë dësam, kënë kom qasëm, zido do te, I që lamë nge karte. Çfarë ndonjë disa ata I jep vreme. Ishtu që si dikush e çfarë vreme e kurrë gali pesa ata ja. U shto pisin u pritiqa. U shto la kokon fja gatë çu beshalla. Mishini o gali ku pisin jo problem. Ja vë do të të mishoj të pisin ja, ja ka pa. Na pisin ma plane ku pisin ma mi ma da ja. Të kova. Ti to pensare se mos të shurva zanë. Ja ku ani kono na disa do zanë. Besin do sari namë. Ku vele të vjanë u di. Ali solita prvo malo kore të pele. I një ari buna se vodo të, o gjinjan të rëgja, I me gjithu po të janë gjanë si milicja, që nga me ki milicja me I së të fiko të arsve dokja, di gjanë mizja vako, a I boga mi, o që gjenë ako të shëpane, të koa. A me në do kërështare am saka të sunëm, të latë gjak I oksna, të pedeno kriqa të më kohë qëra sa. A kuna ta I qala gjare, mi e kromna ka sua gati. Bude butina ne kova një sa nejli, ka qana të rati, dhe shi vasi. Ta kanë qenë duke martuar me disa dojra. A kalasin e këthindu e neseve klipjencëra në dronë. Tre lokastet në gjilo hari majbuta vazu të undrimi I rikë, kova një filo të evakjerge o lenge të në kelen në dronë, o do leski ka ja qave në lesku të malife. O do të alo gjipe jek bile kanife, a eke ka undrimi rikë në ashti kontrolin nga pes, të e vastinga jek du muku. Numa e ka tako mami o reprezenti anu akabo vipe, ata kimo Galip Iseni.
kuva raportinge policia ku janë inkrili momentalune anë ovepe, kontaktiringe undrime, te trelo undrimo si të inserimi e mamu i peske procedura, vash pagi i peri, ndosko të e tërmali pesko. Ka kontaktuar së dëshim të në dhe ndajtë dëshim të shenësu përdura kundërvajqët për rishë për anëve së publike. Ano, tretë incidenti si në starti ano bile kanepe e kromani familia, ko të janë dujekte e ftatu 2009, pashtë o deshu shtaro sa hati, ko të rakavo vipe o sedat ramadani, zeno e saman të rudëne, shaj pjencër, ku vgjola ko të rondrimo, së hë, gjamo mille njaslo të varë shupanshtu bërshesti. Sërvakeri o romano reprezenti i gali piseni, o sedatja gorengja shtare të avdjencër si vdo anoshero.